Bashkia e Tiranës e nderon me titullin simbol i qytetit të Tiranës, General Rahman Paralakun. Titulli u dorëzua nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, i cili e vlerësoi si simbol i gjallë i kujtesës patriotike, qytetare dhe historike. Bashkia e Tiranë i jep certifikat për titullin simbol i qytetit Tiranës, Zotit Rahman Paralaku, me motivacionin një patriot që luftoi fashizmin, një figurë emblematike e luftës antifashiste nacional shqiptare. Generali që sfidoi regjimin e diktaturës komuniste dhe heroi i popullit, titull që diktatura komuniste ja hoqi, por historia ja përjetësoi. Ndaj qyteti i Tiranës që ka hyrë në vitin jubilar së shpalljes kryeqyteti i vendit, ka krenarinë që nëpërmjet bashkisë t'i jap titullin e nderit simbol i qytetit të Tiranës bashkëmoshatarit të saj shekullor, qytetarit ton Rahman Paralaku, i cili për kontributin e tij është kthyer në simbol të gjallë të kujtesës patriotike, qytetare dhe historike. Velia e theksoj se Tirana duhet të ndëroj njerëzit që kanë kontribuar në historinë e saj. Si djali i ri që je, 100 vjeç. Faleminderit. Them që i bën nder qytetit ton, të shpallim simbol të qytetit të Tiranës. Faleminderit. Edhe ta bëj këtë respekt me mirënjohje nga gjithë qytetarët e Tiranës. Të majtë, të djathtë, gjithë këshilli bashkiak, gjithë stafi, edhe këta të shumë të rinj që kemi në bashki, po edhe këta më të rinj që na kanë ardhur, dhe që jo, po që duhet ta mësojnë historinë. Edhe duhet kuptojmë që në historinë e këtij vendi, edhe të mirat, po edhe të këqijat i kemi bërë vetë njëri tjetrit. Edhe kemi ngritur njerëzit që kanë sakrifikuar dhe i kemi ulur, edhe ja ku jemi prapë sot në këmbë. Kështu që për një njerëz që s'ka njohur kurrë urrëtie, pavarësisht ç'ka kaluar në jetë, dhe ka dhënë vetëm dashuri dhe mirësi. Faleminderit. Ne kemi për nder të kemi simbol të Tiranës. Rahman Paralaku u nderua me rastin e 100 vjetorit të lindjes veçanërisht për pjesëmarrjen në luftë për çlirimin e vendit.